Në samitin e Bashkimit Evropian me Ballkanin Perëndimor, kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis ka shpjeguar arsyet se pse Shqipërisë nuk duhet t'i jepet datë për hapjen e kapitujve të tjerë të negociatave. Sipas burimeve diplomatike të mediave greke, kreu i qeverisë helene ka thënë se arrestimi i kryebashkiakut të zgjedhur Fredi Beleri nuk është një çështje dypalëshe. Sipas kryeministrit grek, arrestimi i kryebashkiakut të zgjedhur në Himar është një çështje që lidhet me të drejtat e njeriu dhe respektimin e shtetit ligjor të një vendi kandidat për në Bashkimin Evropian. Reagimi i kryeministrit grek ka ardhur pas qëndrimit të kancelarit gjerman Olaf Scholz, i cili para nisjes së samitit deklaroi se çështjet dypalëshe mes shteteve të mos bëhen pengesë për integrimin. Kancelari gjerman propozoi dhe ndryshimin e mekanizmit të procesit të integrimit, duke kërkuar që vendeve anëtare të Bashkimit Evropian të hiqet e drejta për vendosjen e vetos kur bëhet fjalë për procesin e zjarrimit të Bashkimit Evropian.